Wallahi billahi ka mendova pse. Çysh ka thon Allahu xhela xhelali hu apo? A nuk i ndërum ti? Mi thon njerëzve se a dini se ka mendova kjo punë? A din ti gruas se kimë lgjuajt fëmin tën, a din? A din ti njerëz se kimë ikpi vllaut tën ti? Ti edhe unë kemi ikpi babës. Qase kjo bindje, kjo nuk është çështje që i nënshtrohet verifikimit, që i nënshtrohet përvojave, analizave. Kjo është bindje që Allahu xhela na ka lëmuar me ta. Prandaj vëllazi, duhet që prezentimi i ahiretit në jetën tonë të ketë qasje të ditë për ditëshme. Ditë për ditë. Mësë menon njerën një aftë në mujtë, ose njerën në uzu billa, kalojnë njerën vjetë, ose njerën jetë, kalojnë nga këto pami edhe aty kalim, kalim shumë të shpejtë. Jo, ditë për ditë në alu. Dhe sërë kalon të tregimi i banurë e gjenetit, paramendo se, në është të ti e qaj aftën. Dhe gëzohu, për gëzohu vetën tënde dhe thuj, gritu dhe puna, nga se qëto pun të qënë që ti aftën. Ose, e kundër të në qofë se është për banorët e gjehnimit Allah në ruajt, paramendaj atë dënim o vëllaj në dërumë, kësë është dijeve shme ditë, po vëllaj në qësë njeri ullit dhe paramendan, e ullë vetë në ti dhe thë qëre, hajtë të tash ullu, ullu ti, cilë të kofë për njeve, ullu në qashtër shtëpisë tënde, i vetëmuar, edhe thuj, nisa mi mendu rasët kër je knaqë këtë botë, afe. E ke pa për shumë të kutohet fëminia, të kesh buze, e thushin a knaqë atër, afe. Ta i të kutohet kjo, vetë jeti, vetë se për kalan, në për disa kujtime, automatikisht disponohesh, afe. Të kujtohet ajo, të kujtohet ajo, në rasët këndshme nga këjet, afe. Pasë që ti kalesh të gjitha këto stacionet të knaqësisë, e të lumturisë, edhe pse kujtime, kur zhiralës për ndodhë, kujtime janë, duke u shpalosë. Pasë sa i thuj, paramendoje një ven, që si të futësh aty, një herë dhe të delish, kur të gjë pitë mira mos të kujtohet, afe. Që kjo gjëhnime, afe. Njëherë njëri më u futë në gjëhnime, dhe me dalë për atyjtë, nuk i kujtohet asë gjë nga të mira që ka pretunit në kësaj botë, afe. Pa i sa duhet me punu për këtë ven, mes me himo, kur aty. Paramendoj një ven që të harrën knacin që ke pas, dështa me printet tua, me fmitet tua, me pasurin tënde, me shokët e tu, asë të kujtohet. Si kur që i thëtë Allah Gjellera njëriut, më privilegjuar, më shumë dhe që është ta në dunja, kur Allah Gjellera e zhyt njërën në gjëhenem, veç e zhyt një zhytje të shpejt, dhe nëzire i thëtë, ja abdi, helra e të në imen katë, o robjem, a ke pa në herët mirë, Allah i këna mundësin, mu e ty me Allah me në pyta, a ke pa në herët mirë, a e knash në herë, i thëtë, la ja rab, o zotë jem kur në knashëm, ku jenë kujtimet, ku jenë shijet e këndshme, pretimet e mira, shëqrit, shëtitjet, pikniqet, pushimet, ku shkun? Të gjitha këto një prekje e zjarët i harën atër, Allah në ruaj. Na në kundërt, ullu dhe me nda për rast të fështia që i ke pas njët, apo kër je konë këtë situatë në krize, këtu në krize, këtu kër je konë keqa, këtu kër je konë smute, shikoja sa rëndë vjen jeta. Duhet nështëta një avë mu këndil për me rifilu jetin apëton. Ti e din shumë mirë që një andër e keqë, din ka një avë me të majtë të trullaft apëton. Apo? Të shkyqen nga dunjaja komplet. Andër e keqë e ronë, din njërin që me a pamuncu knacin me këtë botë apëton. Edhe pse është andër apëton. Paramendo me kujtu kohërat kër e ke pasë sire keqë, e pasë saj me paramendu se është një ven që vetëm me him rënë dhe me dalë, nuk të kujtohet kur gjë për të këshjeve që ke prejtu, apëton. Gjithë më nduke që je knaqë, apëton. Kjo gjenneti. Sikur se ka në vazhdim të këtë hadithi se Allahu Gjellola e merë et as ehli l'ardhë. Shikaj këtë shprej që ka thënë për mërësëm. Njeri ma i përvujtë në ftyrë të tokës. Ska ma t'jekë se kjo. Në 100% sjena na qëtu, apëton. Allah alem kushaj, kur karnuaj nuk e di unë e veç, unë e di që na qëtu sijem, apëton. Duhet bajegi me konë kriz një njëri që mos me pas konkurencë në vujtje. Shiko sa është i përvujtë në këpër. Por njëri me sabër, i përkushtu më Allahot azo gjellë. E mërë Allahot gjellë le ola, thëtë pegamë e sëmë, fejuhë me sufil gjennet i gëmse, dhe zhytet gjennet një zhytet të shkurtë, të shpejt. E futë Allahot gjellë le ola dhe jenzirë e i thëtë, ja abdi, helra e i të buësën katë, a ke pa në arubi janë keq, a ke hik nëre, a të ka dhib nëre dikuna, a të ka mungu nëre diqka. Thot, laj, arab, kur, o zat. Paramendoj e këtë vend që ti haran të gjitha vujtjet, e të gjitha të këqijat, e të gjitha ato që të kanë mungu, ti plëtson veç një hyrje, e tani Allah o thot, që me një hyrje, të bëjmë me harru ato që a ke hik për neve, apo? Don, a jena barabart tash? Barabart me një zhytje. Tash kri që ka ki din fund, falë për me e ki, apëtën. Bojari Allah o të zogjela, apëtën.
dhe nderi i ti robëve të ti atë. Prandaj Allahu xhallahu ala si jetë bërë që askujt. Çdo sakrificë që e bën për dinin e Allahu xhallahu ala dhe për hatër të ti dhe vun për këtë çështje. Wallahi di se Allahu xhallahu ala shumë fish ka më të paguar. Prandaj që kjo është ajo që duhet të ketë ndikimin e vet.